بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نفكت كيشا بلانيفيكو مفول نتيم تيتر پر يساي شدود فلاس ندرسي نساي جمعة مير پو مرامين شكالوي باشك من تدارسلين زامرس حجي شوائب غلامين پو بسدونين پر نتيم شو Zotnia e tij më ngacmoi, edhe u bën shkak që unë me deviju drejtimin e dersit të kësaj jave, edhe me fol për një temë drejt së cilës më nxiti me fjalët e tij dhe shembujt e tij Zotnia jonë në rum, një temë që na intereson në fakt të gjithëve ne. Edhe në marrëdhëniet tona që kemi me njëri tjetrin, është tabani i komunikimit që ne duhet të kemi me njëri tjetrin. Edhe që është pyetja që duhet me i bëj gjithë secili vetes së tij. Sa shokë ose sa miq i ke ti në jetë? Edhe realisht ne si musliman, a kemi shok? A kemi miq? A kemi dashamir? Edhe unë nuk po flas në rang të ummetit islam. Ajo mund të vijë mbrapa. Po e nisim prej këtu ku jemi. Edhe po e nisim nga gjithë se cili në veten e ti. Me pyet veten, unë si musliman, a kam shok? Unë që hynë për gjamië dhe i shop gjamië të mushën e me njerëzë dhe i japë selam dikujt të dera dhe ushtën gjamië vë aleikum selam. A i kam krejt shok edhe miqë dhe dëshamir ata që janë në gjamië? Edhe në të njëtën kohë ata që janë në gjamië që presupuzohet me kënë të gjithë vlezit e mi, i në melminu në ikhva, besimtarët janë vlezën, hoxha jonë shkojnë në kinë, edhe i doli për para një kinez atje, edhe po me qalë me gjybë dhe i tha, Allahu Ekber, edhe a i tha, Allahu Ekber, dhe me thënë, a jeti musliman, thonë një musliman, tha dhe më përshafoj edhe duke që amë, tha, inë në mel mu'minu në ikhva, besimtarët janë vlezen. Mi po kjo, emocionalisht, kja shumë e bukur, emocionalisht, shumë e bukur. Mirë po, atë kam unë ty vla, edhe am keti mu vla, a jemi ne shok edhe mish me njën e tjetrin, dhe me thënë, a jemi ne, në marrëdhënien tonë, si njerëz, si musliman, në atë pikë për cilën Allahu Azza wa Jalla thotë që miqt e kësaj bote, e shoqënia e kësaj bote, do të jenë armiq nesër në ditën e gjykimit. Përveç të devotshëmve. Përveç devotshëmve. Këtu është shoqënia dhe miqësia edhe vllaznia islame. Që do thotë, të gjitha lidhjet e kësaj bote, e kam shok, e kam vllaj, e kam mik, e kam për kry, e kam për këte, për gjak, pa gjak, nuk do të kenë asnjë lloj dobije nesër ditën e gjykimit nëse nuk e kanë bazamentin tek besimi. Edhe lidhe për Allah, jo për interesat e kësaj bote. Tamam. Për pyetja beg i dashur, është me e pa gjithë secili veten në pasqyrën e disa argumenteve kuranore edhe haditheve të pejgamberit alayhi sallatu wasalam dhe thanjeve të ma të mirëve të ummetit mas pejgamberit alayhi sallatu wasalam, me pa veten në këto thanje dhe me pyet unë ku jam? Edhe unë sa kam hisë të këto tekste? Mram, haxhia im po më tregonte për shembullin e babës së tij rahmetli, edhe u bashku më ty me rrëfimet e gjyshit tim rahmetli, që tregonin nga baballarët e tyne, që kur pyeteshin se sa shok ke, sa miq ke, njëni thote një, njëni thote një e gjys, njëni thote, është këshu bega po jo, është këshu haqia po jo, ju zotnit e mi, është këshu apo jo, ta më pyt në vetën të ashtia dhe thoni, ore, a kam unë shok? A kam unë vlezën? Edhe cilët janë këto dhe qartë cilëci shkanë këto? Edhe qëfar pragu duhet me kalu në njëni prej neshë që më konsideru vla dhe mik i shtrejt si mas fjallorit të Kur'anit dhe fjallorit të Islamit në marrëdhënie me tjetrin? Po lexoja disa tekste shumë interesante në lidhje me këtë temë. Edhe më tërhoqi vëmendjen një fjalë shumë e madhe e Hazreti Omerit radiullahu anhu. Një fjalë që subhanallahu peshohet me ar. Edhe peshon fjala e Hazreti Omerit më shumë. Ai thoshte kështu, tri gjana. Po të mos ishte rrugëtimi në rrugën e Allahut, pra përpjekja në rrugën e Allahut, përpjekja për të
shpërnda fjallën e Allahut, përpjekja për të u përball me të keqen në rrugën e Allahut, kjo dhe me thanë, e tjerë, dhe e dyta, po të mos ishte mundësia për me evu kryt në tokë, për me evu kryt në sejde, me kenë besimtar, me kenë burë musliman, me kenë njëri i namazit, me kryt në sejde, afër Allahut, se po të mos ishin mejlisit e ca njerëzve që i përzgjedhin fjalët siç i përzgjedhim frutet kur i këpushim, la ahbabtu an akuna lahiqtu billah. Do të kisha pas shef me kalu nga kjo botë, me shku tek Zoti im. Ha. Kuptimi i jetës tek Hazreti Omeri, kuptimi i jetës tek Hazreti Omeri, që është përpjekja në rrugën e Allahut, krytin në sejdë, për ulja para Allahut, edhe për ulja para Allahut do të thotë krenaria për para gjithkujt në botë. Edhe e treta shoqënia e mirë. Mendojt me njerëz që i përzgjedhin fjalët siç i përzgjedhin frutet kur i këpusim. Me marrë zotnin tonë me thonë hajde në bashën time dhe ja ku ke, ku diun, qershin, mollën, dardhën edhe hypet tek kut çat dush. Por të lutem amanet si thënë. Me dorë në zemër. Ku të jenë më të mirat? A më të mirat apo më të këqijat? Fa arsh shoqënia e jonë kjo? A ke ndonjë shok me këto cilësi të dëshirës së Hazreti Omerit radhiyallahu anhu? E dyta. Në nxitë po Hazreti Omeri radhiyallahu anhu se si më e ruaj shokun, edhe si me afru mikun tënë, edhe të dashurin tënë të zemrës. E para thot, ajo çfarë e pastron dhe erun, miqësinë edhe dashninë e vëllezërit tënë, është të japësh ti selam atij para se me dhanë ai ty. Se në momentin që unë jap selam të dashurit tim, dashje pa dashje, ai njeti i vlerësuar dhe automatikisht e ka përbërshën me këtë selamin. Edhe nëse ai është i hutuar dhe nuk e ka mendjen, selami ka forcë të madhe magnetike, mos mendoni se është thjesht një shprehje kështu selam aleikum selam kelam si kanë filluar sot me basardhu disa dhe në për shënime vetëm selam vetëm s a a s ku diun se çfarë prallash. Selami është kod i shenjtë tek ne në Islam. Selami është kod ose është një ndër tre shtyllat mbi të cilat mbështetet mundësia e hyrjes në xhennet. Pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam ka thënë nuk do të hyni në xhennet përderisa të besoni. Edhe nuk do të besoni përderisa të duheni. Dhe aty tregoj për diçka që nëse e veproni do t'ju shtohet dashnia, cila është hoç, me përhap selamin në mesin tonë. E selam aleikum, selam aleikum, selam aleikum. Ju re selam. Më ndali një ditë një burr, një zotëri në Rom, që në fakt nuk e kujtoje ose nuk e kisha pa më përpara, më nali të xhamia e parrucës aqi. Edhe më tha, kështu si me hezitim, më tha, përshëndetje. U dhe thash përshëndetje. Për moshën që kishte, edhe për atë nurin e fëtyrës që kishte, mu duk sa është besimtar, është i joni. Po pëse thot përshëndetje, nuk dhe pëse lam. I thash si jeni, si shkoni, i thash, nuk e një fshat, nuk më vite në hatër, ke pra që shkur të kosh me t'i këndë dhe thua, e kam pa t'i kundë, ore, ku t'kam pa unë ty, ku t'kam pa në Medinë, bre. Edhe, urdhën e i thash, sa t'kam nalë, tha me t'bëj një vrejtje, Allah, urdhë se jofë, kush është këtë t'bëj një vrejtje, kajrë i shohë dhe që e shohën. Tha të gjumon e kalume, jam falë, tha këtu në parus, edhe ke majtë hytë bë në gjumonës. Dokort, tha kur ka marrë me të dhe në dorën, tha të kam thonë selamu aleikum, tim ki thonë, u di unë përshëndetje aty shka. Qesha, i dhash valla, nuk i thëm kujtë përshëndetje dhe valla, kështu këto. Po, vjen një kush me e vdorën, mund të pjapin selamu, i thamë Allah të pranovë, Allah u kabullë, që është i ndërruhëm, Allah të dashë, diçka kështu. Ju më ke thonë përshëndetje, i thash valla, aleikum, selamu, rahmetullahi, wa barakatuh, për atë kalumen, nëse unë e kam bakë, dhe atë kërkën njës. Krybre, u ba me mishë pasaj. E mylli me selam nga përshëndetja. I thash, po pse më dhe përshëndetje tash? Po thash se me të dhënë selam nuk e kthen selamin. O, po.
edhe hoqë dhe mos me këthi selamin. Selamin e kemi qëtrajet të dashtu, në kemi të matë të rëndësishëm në jetën tonë. Që përshdetje, pa përshdetje, ju për selam. E para, me enis me selam, kur të takosht thot. E dyta, të thrasësh me emrin ma dashtën për ty. Sot ka një devijim në edukimin apo në sjelljen e shumë të rive në mesin tonë. Nuk ka respekt për matë madhin, e thërët në emër tjetërin. Kur e kemi thirë një matë madhin në emër? Kur e kemi thirë babën në emër? Kur e kemi thirë dirë vlanë matë madhë në moshë në emër? Kur e kemi thirë nanën në emër? Agjen? Për me e thirë shokun tënë, thotë Hazreti Omeri, me emrin matë dashtun, me dhagebin matë dashtun. Haji i dashtun, Hoxhi dashtun, presidenti dashtun, mesjarë dhe presidenti, ingjineri dashtun, haji kudion, thirëm një emër dashtun? A këshu apo jo? Hoxhi dashtun, zotënja jem, ke pasa shok dervisha, dervishi dashtun, thirëm që të të në emër? E kena një dervish dashtun, përse kemi këtu, kemi në Gjermani. Të më, përse në emër? Për mos me thonë gjana tjera që edhe koha nuk në lejon me uzgjat ma tepër në këtë pikë. Edhe e treta, me i liru vendin ose me ja regullu vendin kur të uleni. E vetë në hajtë për ullu këtu, këtu për këtu, regulleja vendin haqis, regulleja zotnis, regulleja hoqës, regulleja. Madje ka një porosi shumë të rëndësishme në fjalë të trashëgimisë islame, që enzilu nase me nazilahum, të thënë, uli njerësit si pas pozitave të tyne, ti nuk mundesh me i thënë një burit të mushum me elanat jenë në fund të reshtave, edhe këtu me kenë një fmi, me kenë fmi a jotë. Nga ana formale, a i ka ardhë dhe është ullë ku ka gjetë vend, pa tjetër. Por nga ana etike, edhe nga ana elitarizmit islam, është me i thënë djalit, bab, shko dhe me rahajgjina tjetë, të vinë këtu në reshtë parë. I thënë, haqgji darsën, hati këtu në reshtë parë. Zotënja ju, këtu në reshtë parë. Ishim në një mezhlis bashkë me hoxhën tonë të dashtun, edhe njerëzit po thuj se kret ishin civila, kur shof një prej hoxhallarve të ndërum të trojve tona shqiptare, me qalë me gjybe, dikun dhe tjenë për në fund të cepo. Allah, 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 Allah. Si për të askush nuk i thot ati zotë një shajti këtu në fillim? Të pashët e shkova e mora për dorët edhe e pruna këtë këtë krypuna. E, duhet me mësu me i ndërru matë më dhekë në mesin tonë. Duhet të mësu me e darë dhe me e nërru njën i tjetëri. Se nuk të bjen pahi kur ti e nërën ma të madhin. Për kundër asaj, ti nëlsohesh të këzoti jëtë. Ti fiton diçka në mardhanje me tjetëri. Kur e nërën, kur e respekton atë. Edhe a ki hum gjë? Ju për s'ki hum asë i sëmë ke fitu? Edhe diçka tjetër për të përfundua dhe që është shumë rëndësishme, por që është fillimi i një cikli ligjëratash, në fakt edhe shpërblimi dhe sevapi i tyre është për nxitjen e haxhistëm, Haxhi Shuaib Golemit. Edhe kur të ikën nesër për në Itali, do vazhdojmë të fol për këtë dhe sevapi për të më ju shruzët një sane. Darda, e shoqja e sahabiut të ndërruam, Ebu Darda, që tha për burrin e saj? Sa Ebu Derdaja ka pas sa miq i dashtun, sa 360 shokë miq. Allah. Ku mor 360? 360 shokë e miq. Thot dhe lutej për ta në namazin e tij. Lutej për ta në namazin e tij. Dhe një ditë unë i thash, i lutesh Allahut për ta këtë shok. A ka hizë për një tjerë? Që tha? Tha, sa herë që një person lutet për vlanë ti pas shpine, jesi të thot dikur se të kam ba dua për ty, i që për mos më thuj? Mos më thuj atë. Dhe kur bën dua për vlanë tanë, mos ja thuj ti atë. Lene gajb, lene sekret atë. Pse? Se ka një sekret kjo. Tha, kur një person lutet për vlanë ti pas shpine, Allahu cakton dy melekë të cilët thonë o aleke bimithl, edhe për ty e njëta gja. Allahu me jepi vlastën filanit
mërësi, bekime, zhënë nga rizkun, e bi mërësi në familje, me bashkëshorten e ti, me fëmijët e ti, e tjerë e tjerë. Me lektojnë amin edhe për ty, amin edhe për ty, amin edhe për ty. Thotë, e fela ërgëbu e në të dëru li e lë melaike, a nuk kam më ndëshirë që me lekt me ullut për mu? Ha. Në mësën me këte, që nëse ne dumë, që duaja jo në me upranu, me ullut për shokët edhe miqët edhe vlesit e zemrës. Po, gajbë. Pa ja thanë, mas shpinët. Kemi pas një hoqë në Damask, kur kemi kënë studenta. Në fakt e kemi edhe sot, se është 104 vjeqë edhe vazhdojmë me bader, se shumë ma shumë se sa kjo që fletë. Subhanallah. Edhe i thoshte, nëse keni një dua, nëse keni në një halë, më falë, nëse keni në një halë, nëse keni në një telashe, kera në borgje, nuk ta prim marë me grunë, ke probleme me fëmin, nuk ta ecë biznesi, nuk kjo, nuk ajo, lutju Allahut për të njëjtin hallë që mund ta ketë filani për njerëzve që ti i njeh, mos e kërko për vete. Kërkoje për vllahën tan, për shokun tan, për filanin. Allahumme shlyja borxhet vllahës tën filanit. Allahumme jepi mërsi në familje vllahut tën filanit. Thot sepse melekët kanë me thënë Allahumme amin, edhe për ty e njëjta, dhe ta di se duaja e melekëve është më e fortë se sa duaja e jote. Allahu ju dashur dhe bekatoft, edhe në bafë për e ty në që në gjojmë fjallën, dhe veprojnë ma të mirë në saj, walhamdulillahi rabbil alamin.